Misioni organizatës për siguri dhe bashkëpunim në Evropë e Kosovë, qendra rajonale e Prizrenit, sot ka organizuar panair informativ për punësim rajonal në zonat e banuara nga pjesëtarët e komunitetit Rom, Ashkali dhe Egjiptian. Qëllimi kësaj ngjarje rajonale është të informoj pjesëtarët të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptian të Kosovës mbi mundësinë e punësimit dhe trajnimit në kuadër të zyrës rajonale për punësim dhe aftësim profesional, më pranë antarëve të komuniteteve të përmendura, pohoi Mendar Karjagdiu. Ka një qëllim të vetëm që t'ju ofroj mundësinë e informimit mbi mundësinë e punësimit në bashkëpunim me zyrën për punësim dhe aftësim profesional në komunën e Prizrenit, ku në bashkëpunim me ata jemi duke ofruar një mundësi kryesisht për komunitetin Rom, Ashkali dhe Egjiptas të njoftohen dhe të informohen mbi pozitat dhe mundësitë e aplikimit për punësim që kjo qendra e punësimit i ofron, si dhe trajnimet që ofron në kuadër të kësaj qendre për aftësime profesionale. Po njëkohësisht janë edhe disa organizata të ndryshme që kryesisht mirën me punën e trajtimin e komuniteteve mbi ofrimin e shërbimeve të ndryshme për komunitetin Rom, Ashkali dhe Egjiptas. Në bashkëpunim me ta, na e kemi gjetë një rrugë të përbashkët që të organizojmë një aktivitet sot në komunën e Prizrenit, pasi që ky aktivitet i njëjtë organizohet edhe në secilën komunë tjetër. Ne do të bëjmë prezantim për audiencën që përvatson tri komunitetet në fjalë mbi mundësinë e punësimit dhe trajnimit, si dhe mundësitë për arsimim, tregon Hasim Fetahu. Roli jonë është me asistue në projektin ose bësë në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, gjithë zyra punësimit Prizren. Tu në përfaqësojmë një zyre të improvizuar, ku jemi si pjesëmarrës drejt për drejt, do më thonë në tregun e punës. Këtu mund të prezentohen oferta dhe kërkesa në tregun e punës, gjithësisht punë kërkusit dhe punë dhënësit. Ne si durmi që së në informojmë, do më thonë, një loj vullnetarizmi që të bëhen pjesë e organizatës sonë dhe të përmëvojnë të drejtet e tyre, ku kryesisht kanë mundësi të jenë edhe pjesë e organizatës sonë nëse me ndonjë projekt ose me ndonjë nismë. Ose bëji me këtë dëshiron të jenë sa më koherent për të pasur mundësi të ndihmesës edhe për të gjithë komunitetet e këtij qyteti.